kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami nga koalicioni Vlen duke komentuar deklaratën e kreut të BDI-s Ali Ahmeti se shqiptarët kanë aq gjak sa për t'i dalë zot vetvetes. Ka thënë se shqiptarët nuk kanë gjak që dikush të bëhet milioner. Jo, s'kanë gjak shqiptarët për të derdhur për që dikush të bëhet milioner. Unë uroj që të jetë një opozit konstruktive, sepse parimit të cilin ne mbështesim është që suksesi dhe rezultatet e qeverisë në varen se sa e fuqishme është opozita, numrat i kanë, besoj që edhe vullnetin do të kenë që të jenë një opozit e fuqishme dhe nga kjo do të varen rezultatet tona në qeveri. Analistët vlerësojnë se është i kuptueshëm zhgënjimi i BDI-s që pas dy dekadash duhet të ikë nga pushteti, por theksojnë se politika nuk bëhet me provokime. Qenan Aliu thekson legitimiteti një qeverisje politike varet nga besimi i qytetarëve të cilët kanë mënyrat e tyra demokratike për reagime apo shfaqjen e revoltës eventuale. Nga një anë mund të kuptohet një blok politik i cili mund të mbetet i zhgënjur nga ajo që do të duhet të ikë nga pushteti mbi dy dekadësh, por qëndrimet gjykoj se duhet të jenë të matura, sepse politik me provokime nuk bëhet, por bëhet vetëm me qëndrime politike të cilat do të jenë të artikuluara në mënyrë të denjë që të mund të atë katëherë të bëjnë temë diskutimi. Legitimiteti i një qeverie, i një qeverisje politike, qëndron në faktin se sa besim do të ketë ajo gjatë qeverisjes. Nëse qytetarët e këtij vendi nuk do të shpërfaqin besim në qeverisjen e qeverisë së re, atëherë ata kanë mënyrën e tyre të reagimit apo të revoltës. Ndërkaq, bloqet politike që tani do duhet të shkojnë në opozit, nuk ka asnjë rezonim politik për të inspiruar qytetarët për gjëra të cilët do të mundin të radikalizorin. Unë mendoj se nuk do të vi deri në këto çështje. Retorika me tone kërcënuese nga kryi Frontit Evropian Ali Ahmeti është peshtuar kove të fundit pasi që partia fituese në zgjedhjet e fundit parlamentare VMRO-DPMN ka fituar 58 mandate dhe është drejt finalizimit të marrëveshjes për bashkëqeverisje me koalicionin Vlen. Ahmeti dhe krerët e frontit pretendojnë se ata janë përfaqësues legjitim të shqiptarëve, ndërsa Vlen thotë se ata janë përfaqësues legjitim të shqiptarëve, duke potencuar faktin se në koalicionin e Frontit Evropian kishte edhe parti të pakicave tjera kombëtare. Kryetari i VMRO-DPMN Ristian Mickoski gjatë ditës së djeshme u tërhoq i vërejtjen funksionarëve të caktuar të BDI-s që sipas tij po luajnë lojë të rrezikshme duke tentuar që bisedimet për formimin e qeverisë të zbresin në një nivel të garave numerike dhe etnike. Ai tha se këta individë bëjnë këtë lojë prej vitesh, por VMRO-ja nuk do të lejojë as retorikë as veprimtari të tillë. Ditë më parë përfol se BDI-ja ishte ofruar që të bëhet pjesë e qeverisë së Mickoskit, duke pranuar madje vetëm katër ministri dhe duke hequr dorë nga kryekuvendit, por Mickoski kishte refuzuar.